Një 44-vjeçare nga Korça është në luftë me vdekjen pas një ndërhyrjeje kirurgjikale për heqjen e gurit në tëmth në qendrën spitalore universitare Nën Tereza. Familjarët e Valbonas Ulës akuzojnë bluzat e bardha të QSU-s për neglizhencë. Mbesa e 44-vjeçares Olatare rrëfeu për gazetën shqiptare gjithçka ka ndodhur me Valbonën, ndërsa thekson se pas ndërhyrjes dhe mbajtjes në spital për 3 ditë, mjekët i thanë familjarëve se tezja e saj nuk mund të merrte më shërbim. Në këto kushte, familjarët janë drejtuar Spitalit Amerikan si mundësia e vetme për të shpëtuar jetën e saj afër mes së tyre. Gruaja është shtruar tashmë në ambientet e këtij spitali dhe po merr ndihmën e nevojshme mjekësore. Mjeku anestezist reanimator i Spitalit Amerikan Gentian Huti tha se pacientja ka ardhur në këtë spital në një gjendje të rëndë shëndetësore. Sula ishte diagnostikuar me pankreatit akut pas një kolecistektomie të realizuar në QSU-t. Sipas tij, gjendja e 44-vjeçares ka ardhur drejt stabilizimit të parametrave normal jetësor, por ende nuk ka dalë jashtë rrezikut për jetën. Familja Sula apelon për ndihmë, pasi ndodhet në një gjendje të vështirë financiare. Personat që mund të ofrojnë ndihmën e tyre janë të lutur të kontaktojnë në numrin 00355 69 76 72 456.